Dhe me përmirësi ekipin e Vulqisë, besoj klubi i futbollit Shiroka mundi me përmirësi ekipin e Vulqisës me rezultatin 2-1 me kapitenin e ekipit Shirokas Presjan Muliu. Urime Muliu për këtë. Faleminderit, faleminderit për ish. Ishte një pjesë e parë, them si na ne ka dha kartoni kot shumë, na laj fije rame psikologjikisht, por në pjesë dytë kime për pressing dhe me thyrë nëshën që shpitojnë me hup, nuk kena ku për gabimin. Për posë kartonit kush, kishtë dhe disa probleme me së farpan në pjesën e panë? Po, nëshë e dytë është, kena ku prep me riparu se 3 mujë ka që hap ekipi, jena shumë mirë për ka që pako sa kena, jena shumë të nashën me ekipin. Por presim prep ma shumë. Në krasim me ndeshjen e parë, se luajtët me Partizanin bënë kryesitet? Po, mund të them si ishte një ndeshje pak më mirë në pjesën e dytë, sepse Partizani ishte një ishin themi nivel i fije më lart se ne, se gjysa e pjesë ishin ekipi i parë, por avash avash çdo ndeshje do të vim të bëjmë sup. Shpirti i lartë i garës në pjesën e dytë i dha rezultat. Po, fjalë trajnerit në mas pjesë parë, normal që nikunën se me humb shpiton me këtë me Bulqizën. Mulju, ju keni qenë pjesë e Vllaznisë, Akademisë Vllaznia, por edhe në vëmendjen e ekipit të parë të Vllaznisë për të qenë pjesë e kësaj skuadre, por zgjodhët e Shirokën për të vërtetuar karrierën sportive. Çfarë ju tërhoqët tek Shiroka? Pas dëmtimit, normal duhen shumë nesër për të ardhur në formë. Për shkuj të Vllaznisë duhet prep shumë punë, po kam gënë kushëm edhe fjalët e drejtuesave, më kanë marrë shumë mirë, shumë afër. Më kanë plotësuar çdo kusht, edhe më kanë thënë fjalë të mira dhe shpresoj si të dëmtojnë shumë anël se ku jam. Se do të thotë se ndoshta Shiroka është trampolin për... Po, po, shumë, po, fjalë të mira shumë flasin dhe më shpresoj me shansa më nëlt. Po gjithsesi në këtë sezon jeni... Po, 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 këtë sezon kemi objektiv vetëm ngjitjen kategorinë e dytë. Pastaj shohim. Këndeshin arshë dhe tuni përsi në Shkodër. Po, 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 presim përsi të repikët, do të trim se zban në kryt klasifikimit, do të presim në këtë të Partizanin këto, do të bëjmë asi hap gabim. Si janë marrëdhëniet me stafin? Stafi është me kryetarin Fatmir Axhani, kolegun e tij Stafi është kurti dhe trajnerin e portierit. Stafi janë shumë të kuptueshëm. Stërvitja e tij shumë të kuptueshëm. Jemi grup i harmoni, nuk kemi probleme. Vim stërvitje me gjithë shef. Do diçka për tifozët. Është Nova 2 dhe është interesant fakti. Falenderojm shumë tifozët. Shiroka ka tërhequr më një herë. Po, po, Shiroka ka hequr sepse Ka kriju shumë vëmendje sepse kanë parë rezultatet dhe kanë bërë se është një ekip serioz dhe jo ekip thjesht me përfaqësu Shkodrën, një ekip që do të përfaqësojmë dhe njësi Shkodrën. Urimi përfitor për ju, sukses.